Të ndëruar të rishikues, selamu alejkum dhe mirë se takohemi edhe sonte së bashku në emisionin Zëri i Arsyes. Allahu i plot fuqishëm me dëshirën e vetë caktoi që njeriu të jetojë në tokë. Tokën e bëri për të vendqëndrim dhe furnizim deri në një afat të caktuar. Ruajtja e ambientit është një nga detyrat që ngarkohet me të njeriu. Ai erdhi si mëkëmbës në tokë që të udhëheqë me jetën dhe krijesat të tjera të cilet ja kanë nështruar Allahu. Ambienti pastër përkon me njerëz të formuar, kurse shëndeti përkon me ambientin e pastër. Në kuadër të ciklit të emisioneve lidhur me shoqërinë dhe gjendjen sociale, sot do të flasim për ruajtjen e ambientit. Për të trajtuar këtë temë nga këndvështrimi islam, do të flasim me të ftuarin ton Hoxh Emin Ademaj nga komuna e Shtimes. Hoxh, selam aleikum dhe mirë se erdhët në emision. Aleikum selam rahmetullah, mirë se vjen. Mbrojtja e ambientit nënkupton ndërtimin e tokës dhe mos shkatrimin e saj. Atëherë, çfarë thot Islami për ruajtjen e ambientit? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimet janë për Allahun e Madhërisëm. Selavatet janë për të dërguarin e tij të fundit, familjen e tij, shokët e tij, si dhe për të gjithë besimtarët që ecin rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Islami si fe përfshin çdo pore të jetës së besimtarit. Andaj kur shikohen tekstet të cilat kanë ardhur në Kur'anin famullar, po edhe tekstet të cilat kanë ardhur në Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe çdo kush i cili i lexon këto tekste, atëherë bindet se Islami i ka dhënë vendin e merituar ambientit. Allahu i Madhërisëm e ka dalluar njeriu prej të gjitha krijesave tjera. Dhe ky dallim në një aspekt është privilegj, pasi është i dallum për gjitha krijesave, mirë po edhe përgjësi para Allahut të Madhërisëm, para asë se si do të cilët në tokë. Andaj, kjo përgjësi e njeriot, me cilin është nga kupri Allahut të Madhërisëm, kërkon që besimtari njeriu në si përfaqën e tokës të esë konform ligjeve që ka para po Allahu i Madhërisëm me botën njerëzore, me botën shtazore, po edhe me botën bimore, të thënë përgjësi të kushtoj një rëndësi të veçantë ruajtjes ambientit. Pastaj shumë se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam me një hadith thot el imanu bidun wa sab'un shobe. Në imani është 70 e sa pjesë. Në një transmetim thot el imanu bidun wa sittun shobe. Imani është 60 e sa pjesë. A'laha qawlu la ilaha illallah. Më e larta prej tyre është fjala la ilaha illallah. Wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq. Kurse më e ulta për tyre është largimi i pengesave nga rruga. Wal haya'u shubatu min al-iman, dhe turpi është pjesë prej imanit. Andaj për këtë hadithi e shikojmë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i ka përmend pjesët e besimit, i ka përmend ndegët e besimit, i ka përmend se më e larta për tyre është fjala la ilaha illallah, kurse më e ulta për tyre është largimi i një pengese nga rruga. Pra, nëse largimi i një pengese për rrugës është pjesë e besimit, ta paramendojmë se sa është e rëndësishme nëse besimtari kontribon edhe më shumë sa largimin e një pengese nga rruga, se sa është e rëndësishme te Allahu i Madhërisëm, se sa ka problem e kështu me radhë. Pastaj kapitulli i pastërtisë në Islam, i cili është pothuajse në çdo libër të legjislacionit islam, të fekut islam. Edhe është kapitulli i parë, në të përmenden të gjitha ato argumentet që kanë ardhur në librin e Allahut dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e që flasin për vlerën e pastërtisë. E pastërtia është e lidhur ngushtë edhe me ruajtjen e ambientit. Vetëm ky fakt ndoshta do të mjaftonte që çdo kush i cili i lexon për thash argumentet nga Kurani dhe Suneti bindet se Islami i ka dhënë vendin e merituar ruajtjes së ambientit. Po në çfarë mënyrë Islami mbron ambientin? Cilat janë preventivat? Fillimisht Allahu i Madhërisëm i porosit besimtarët që të kushtojnë rëndësi ruajtjes së ambientit. Edhe kjo vrejet qartë në të gjitha ato ajete kuranore, ku është përmendur toka, ku është përmendur uji, ajri, gjallërimi tokës, kopshtet, pastaj raportet e njeriut me botën shtazore, në të gjitha ato ajete kuranore, po edhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, një farë mënyre janë thirrje që besimtari të kujdeset për to. Kjo porositë e vazhdueshme që vjen prej Allahut Madhëshëm për që të kemi kujdes për ambientin. Pastaj ndalimi i çdo lloj veprimi i cili mund ta dëmtoj ambientin. Ndalimi i çdo aktiviteti i cili mund ta dëmtoj ambientin. Kjo është shumë e rëndësishme. Allahu i Madhërisëm thot në Kur'an: "Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha."
dhe mos bëni që rregullime në tokë pas përmisimit të saj. Fjala fesad, që është përmend në ajetin kuranor, do të thotë që rregullim, përfshin në vetën e saj edhe rregullimin në aspektin e mosrruajtjes së ambientit. Do thotë nëse dikush nuk e ruan ambientin, atëherë në një farë mënyre ka bërë rregullim në tokë. Pastaj Allahu i madhreshëm i porosit besimtarët. Porosit besimtarët që të shfrytëzojnë të mirat e Allahut me maturitet, duke mos e tepruar, pasi që teprimi mund të shpije në prishin e ekuilibrit në mjedisin cilin jetojmë. Kjo është shumë rëndësi. Dhe, ku i kim parasysh që to tri aspekte, fillim është porosit që vinë nga ona Allahot madreshën për uqin ambientit. Pastaj, porosit për ndalimin e gjdo aktivitetit që komën si të atëmtoj ambientin. Pastaj, mos teprimi në shfryzimin e të mirave, burimin natyrore që Allah i madhreshëm i ka kriju për njerion, atëherë besimtarët i shtohet kujdesi për ruajtjen e tokës, për ruajtjen e ujit, për ruajtjen e ajrit, për ruajtjen, domthonë për kujdesin që duhet të tregojnë ndaj botës shtazore kështu me radhë. Dhe ndalim tani për secilin një nga një që të flasim nga pak. E përmendet më herët se flasin shumë ajete për kujdesin, pra për mbrojtjen e ambientit, gjithashtu edhe hadithet të Muhamedit alayhis salam. Si kujdeset islamit që të mbrohet toka, që të mos shkatrohet ajo? Fillimisht, Allah i madhreshëm përdor një mënyrë interesante. Dëshiron që t'i vëdësoj njerëzit që vendin toka është vendqendrimi i tyre. Edhe kjo i nxit pastaj besimtarët që ata ta ruajnë. Allah i madhreshëm shumë ajete kuranore e përmend, thotë: "Wa lakum fil ardi mustaqarru wa mata'un ila hin." Edhe ju në tokë keni një vendqendrim edhe në një kohë ku ju keni mundësi të kënaqni për një kohë të caktuar. Pastaj ajeti tjetër ku Allah i madhreshëm thotë: "Huwa alladhi ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha." Është ai Allahu i cili ju ka krijuar nga toka edhe ju ka bërë mëkëns ti në tokë, ju ka bërë banus ti në tokë. Andaj çdo ajet i kësaj natyre besimtarin e nxit që ai të kujdeset përderisa është vendbanimi i tij, është vendqendrimi i tij në jetën e kësaj bote, atëherë duhet edhe të kujdeset për këtë në këtë aspekt. Pastaj shpërblimet të cilat premtohen, të cilat i premtohen besimtarit nëse ai kujdeset për ambientin, e që janë në librin e Allahut dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për shembull, e morëm një hadith pejgamberit alayhis salam. Thot pejgamberi alayhis salam: "Wa tumitu al-adha 'ani at-tariq sadaqa." Me largu një pengesë nga rruga është lëmosh. Edhe kjo e nxit besimtarin që ai të përpiqet në mënyrë të vazhdueshme që të kontribuojë për ambientin e tij. Pastaj edhe tërheqja e vërejtjes besimtarit që të mos e dëmtojë ambientin. Kemi shumë argumente të kësaj natyre. Për tyre pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Ruajeni dy gjërave të cilat sjellin mallkimin e Zotit." Cilat janë këto dy gjëra? Pejgamberi sa më përmend thot: "Ai i cili kryen nevojën në rrugë dhe ai i cili kryen nevojën në hije ku qëndrojnë njerëzit." Domthon, diçka që e dëmton ambientin e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se mallkohet një person i tillë. Andaj çka çfarë mund të themi për ata të cilët e dëmtojnë më shumë se sa kjo? Andaj ku shikohen të gjitha këto aspekte? E shohim se Allahu i madhreshëm i nxit besimtarët që të kujdesen për tokën, të mos e dëmtojnë, të ruajnë pasi është vendqendrimi i tyre në jetën e kësaj bote. Po uji çfarë rëndësi ka, në çfarë mënyrë i qaset Islami ujit që të mbrohet nga pastërtia? Uji është një begati për begative të Allahut madhreshëm. Edhe vetëm nëse i shikojmë ajetet kuranore të cilat flasin për ujin e që janë të shumta, e vrejmë rëndësinë e tina. Mirësi për mirësive të Allahut madhreshëm. Allah i madhreshëm në Kur'an thot: "O nezilna min as-sama'i ma'an mubarakah." Thot edhe spresim për qilët uj i cili është i bereqet shumë. Pastaj thot u gjallëna minel ma i kulle shejin haj, edhe ujin e këna bon bazë të gjdo jetë, bazë e gjdo sendi, e gjdo gjenet e gjallë. Pastaj a jetë të shumëta të cilat të regojnë për rëndësin e ujit në gjallërimin e jetës bimore, për rëndësin e ujit në përbotën shtazore, për rëndësin e ujin për vet një rion. Ataj kur i ka parasysh këto besimtari, kjo ndikon që ai ta ruaj këtë nimet të Zotit. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka zgjedhur një metodë shumë interesante për me vëdësu besimtarët për rëndësinë e ujit. I ka këshilluar që sa herë ata të pinë ujë, përveç se asaj që fillohet me bismillah, me emrin e Allahut, mirëpo edhe ta përfundojmë duke falendëruar Allahun e madhreshëm.
Thot pejgamberi alayhiselam, Allahu kënaqet kur e shes robi i tij po han ose po pin, edhe po e falenderon Allahun. Saherë që besimtarit pinuj falenderon Allahun, nëse për një gut ujë ai është i vëmendshëm, që ta falenderoj Allahun, në asnjë mënyrë ai nuk ka mundësi me ndikuar që me ndyt këtë nimet Zotit me papastërti të ndryshme. Gjithashtu argumentet të cilat flasin se si duhet ruhet pastërtia e ujit prej atyre është pejgamberi alayhiselam thot mos la dikush në ujë i cili është i qëndrueshëm i palëvizshëm përderisa është ai i papastërt. Pastaj uzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të mbulohen enët që mos bie papastërtia në ujë. Et kësaj natyre ka hadithe të shumta, argumente të shumta që e nxisin besimtarin që ta ruaj këtë mirësi që vjen nga ana e Allahut të Madhresh. Po, përmendëm tokën, përmendëm ujin, por njëri nga faktorët themelor të jetës është edhe ajri. Ai qasë Islami edhe kësaj kategorie dhe në këtë aspekt. Shikoj, njëri pa bukë mund të qëndroj disa ditë. Pa ujë mund të qëndroj, mirë po më pak se sa pa bukë. Pa ajër është pyetje minuta. Kjo të regon për rëndësin e këti nimeti, për rëndësin e kësaj begatije që vjen nga alna Allahot Madhreshëm. Pastaj, më varet direkt jetë e njëriot. E të gjitha argumentet të cilat flasin, për ruajtjen e jetës njëriot, gjithën ku flasin edhe për ruajtjen e arit, për arsye se vazhdimisht njëri thith ajrë. Për këtyre është, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka zgjedh haxhin, haqin lëmë të njësë, hudbeja lëmë të njësë njët, edhe ju ka drejtu besimtarve, thëtë me të vërtet jeta juaj, pasuria juaj, ndiri juaj, janë të shenjta, nuk bënd të cënuën për njëjt jetit. Andaj, gjithashtu, gjithë shëriat, edhe shëriati i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që është abrëgus për shëriatet e mëhershme, ka pos për qëllim të ruaj 5 domosdoshmëri, për tyre jeta, ta ruaj gjithë gjëje e cila e ruan jetën e njerit, edhe t'ia mbyll derën çdo gjë e cila mund ta rrezikojë jetën e njerit. Edhe në këtë aspekt domon ari. Po e morëm edhe një hadith pejgamberit alayhis salam. Pejgamberi alayhis salam tregon për 7 llojet veprave, të cilat vazhdojnë edhe pas vdekjes së njerit. Shpërblimi për to vazhdon edhe pas vdekjes së njerit. Për tyra pejgamberi alayhis salam ka përmend hapjen e pusit, hapjen e bunarit, qelin e lumit, edhe mbjelljen e pemës. Shikim të parë, duke se këtu nuk kanë lidhje me ajrin, për cilin është pyetja. Mirë po, hapja e bunarit, prej bunarit nxirret uji i cili largon papastërtinë prej tokës, pastaj kjo, largimi i papastërtisë prej tokës ndikon në përmirësimin e ajrit. Pastaj hapja e lumit, largimi i betoninave prej lumit, edhe kjo ndikon papastërtinë e ajrit. Pastaj edhe vetë mbjellja e pemës që ka përmend pejgamberi e sam, edhe kjo ndikon se dije se pemët gjelbrimin përgjësi kanë dikim shumë të madhë në pastërtin e arit. Po, këtu e përmendët gjelbrimin pëmët drunjët në përgjësi. Si i qasit islami edhe këti aspekti pra gjelbrimit të natyres? Të shumë të janë hadithet të cilat flasin për këtë tim, që vinë nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Prej tyre, thët i dërguari Allahot, thët, çdo musliman i cili mbjell farë, ose mbjell ndonjë pemë, e prej asoj peme, han kafshët, han zajt, shpenzët, han njerëzit, përvese për të të tjetë lëmush. Parme dhe që farë shpërblimi i madhë që vjen, që premtohet nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për mbjelljen e diçkaje ose për mbjelljen e ndonjë peme të caktuar. Pastaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thëtë, nëse e shini se është duke ndodhë kiameti, edhe në dorën dhe dikujt për jush, është një fidane. Le ta mbjellat. Dikush kishme pyet po çish po bëhet kiameti. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dëshmë vitisu, nëse në momentet kur njëri e sheh se po ndodh kiameti, edhe e mbjell pemën, e që nuk pritet përfitim prej saj. Sa e fortë është porosia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Sa e rëndësishme është porosia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nëse dikush mbjell fidan pemë, do thotë, para se të ndodh kiameti. Andaj këto hadithe tregojnë qartë për vlerën e gjelbrimit të tokës. Pastaj tregohet një rast në kohën e Omerit radhiyallahu anhu. Thot Imara ibn Khuzaime, thot se e kam pa Omerin radhiyallahu anhu duke insistu, duke kur e ka taku babën e këtij Imara ibn Khuzaime,
edhe ka insistu vazhdimisht që ai ta mbjell tokën. Kurse ky baba i këtij, i cili e tregon këtë ngjarje, tha se ai është arsitu se është i mushur. Do të vazhdimisht ka insistu Omeri radiallahu anhu, derisa e ka bindë se do ta mbjell tokën. E tha i kom po bashkë duke mbjell tokën. Sheshin por duket ky si ngjarje e thjeshtë. Mirë po Omeri radiallahu anhu o kon udhëhesi muslimanëve. E vetë fakti se ai Omer me një bujk përveç që të regon për modestinë e ti, të regon edhe për interesimin e ti që ta gjallarej tokën. Andaj, gjitha këto të regon se besimtari do të shfryzoj jetën e kësaj bote që me bjelje, edhe me gjallarimin përgjithësi tokës me gjithbrim, a e me këtë kontribon në rrujtjen e ambientit. Po, duhet të ndalim tani këtu tek një çështje tjetër. Kafshët e dobishme nga cilët nuk rrezikohet jeta e njeriu. Si qasët islami këtë aspekt të ruajtjes së ambientit. Bota shtozore, ona është pjesë e ambientit, si na rrethon neve. Andaj Allahu madhreshëm dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nxisin besimtarët që të kenë parasysh se si trajtojnë kafshët botën shtazore në përgjithësi. Ka shumë rregulla, mirë po do ndalem vetëm te disa prej tyre. Prej atyre rregulla që duhet të ketë parasysh besimtari është mbrojtja e tyre. I dërguari i Allahut tregon një rast për një pejgamber prej pejgamberëve të Allahut i cili pickohet nga një bubrec. Edhe ai si reagim e shkatron gjithë vendbanimin e bubrecave. Allahu më dhënë shumë nuk e ka pëlqyer veprimin e tij. Edhe ka thonë po ta kishë dënuar benim një bubrec. Jo krejt vendbanimin. Shikoni, pejgamberi alesam po e tregon ngjarjen e një pejgamberi të mëhershëm për shkak të rëndësisë që ka. Edhe besimtari nëse kupton këtë, nëse një bubrec nuk lejohet pa pas kurfarë drejtë, pa pas kurfarë nevoje me mbyt, atëherë sa është hall, si është halli i besimtarit, si do të jetë gjendja e besimtarit në raport me krijesa të tjera. Pastaj për kujdesja për to. Është i njohur edhe për dëgjuesit, edhe për shikuesit tuaj. Rasti i asaj gruaje që pejgamberi sallallahu alejhi vesellem njofton se është prej banuesve të zjarrit. Për shkak për një mos që as nuk e ka lënë të ushqehet prej asaj që ka krijuar Allahu, mirëpo as nuk është përkujdesur vetë ta ushqej. Kjo ka qenë shkak që ajo të dënohet me zjarr. Pastaj rregulla të ndryshme prej tyre është që pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka ndaluar që dikush të merr në shenjë kafshët. Ka ndaluar që dikush të nxjesh të luftojë njëra tjetrën. Pastaj përgjësi nëzisin që të ketë mëshirë besimtari ndaj kafshëve, ndaj botë shtazore në përgjësi. Për tyre edhe në momentet kur besimtari prejnë ndo një kafshë që është elejuar mishi i saj, edhe në ato momentet do të regoj mëshirë. Për nga mërë alesram, rrëllat posashme se si do të bëndët një gjënë tjilë. Për atyre është hadithi për nga mërë alesram, u edhe dhe bahtum, fe asinu dhibha, kur të prejni, atëherë bëne këtë në formën më të mirë. Mundur, do më në kërë të prejnë ndo një kosh, mishit sëllës është i lejuar. Andaj, kërë shikohen të gjitha këto regla, kuptonë besimtari rëndësin e kujdesit për kofshet. Po, për këto çështje që biseduam, të shojmë tani një intervistë që kemi realizuar me një student të masterit në ekologji, se si i qasen e ekologët kësaj që folëm ne deri më tani. Të ndrorë miq, tani do të ndjekim intervistën me Valon Hoxha, studenti masterit në ekologji. Të ndjekim këtë intervistë, më pas do të rikthehemi në studio me të ftuarin ton që të flasim edhe më tej për këtë temë. Valon, përshëndetje, mirë se erdhët në intervistën tonë. Mirë se u gjeta. Do të flasim për ambientin. A mund të na përshkruani ju si student i masterit në ekologji, si e përshkruani ju në aspektin shkencor ambientin? Realisht ambientin mund me definu në forma të ndryshme. Pa. Mirë po nga literatura ose nga aspekti shkencor, ambientin mund ta definojmë ose ta përshkruajmë si gjithçka që na rrethon, gjithçka që është afër nesh, përgjithësi është ambient, pavarësisht se ai mund të qenë ambient i mbrendshëm që varësisht se na ku ndodhemi. Mirë po, edhe në natyrë ai rrethina që na rrethon, domethënë quhet ambient. Ambient. Po, Avalon, a mund të na thuash cilët janë shkaktarët kryesor të cilët të ndodhin ambientin? Sa i përket shkaktarëve të ndodhjes të ambientit, mujna me thonë se janë ato makro shkaktarës e shkaktarët më të mëdhej dhe shkaktarët më të vogël që përfshijnë soza më të ngushta.
si faktor ose si shkaktor ma i madh i ndotjes të ambientit mundet me qenë industria. Industria realisht në Kosovë nuk është zhvilluar aq shumë industria, mirë po në shtetet tjera industria është një faktor ndotës me një përqindje mjaft madhe. Mirë po pastaj vjen komunikacioni që gjithashtu në shtetet tjera është ma i zhvilluar dhe ka një përqindje mas industrisë që ndot ambientin, pastaj vinë me radhë ndotjet urbane, ndotjet rurale, ndotjet me mbeturina, me elemente radioaktive, pastaj ujrat e ndotra që përfshien ujrat e zeza. Këta në përgjësi janë këta ata shkaktarët që ndotin ambientin. Po mirë, e tani të kthehemi tek ana tjetër e kësaj pyetje. Cilët do të ishin ato elementet kryesore për të ekzistuar një ambient i pastër? Shiqo, për me ekzistu një ambient i pastër, do të mu kombinu shumë faktor. Nuk ekziston që një faktor mu përmisu për shamull me ju vendos filterat ose filtrat industrive ose fabrikave të ndryshme, e pastaj të ndotet ambienti me komunikacion ose nga komunikacioni. Pastaj të rregullohet çështja e komunikacionit, edhe veturave mund të vendoset ai filtri që nuk lejon të hudhen gazrat në atmosferë. Në anën tjetër, për shembull, të mos qasemi ndaj mbeturinave. Domethënë gjithë këta faktorë duhet të lidhen njëri me tjetër që me pas një ambient sa më të pastër, për arsye se njëri me kon në gjendje më të mjerueshme ndikon gjithashtu sikur të ishin përgjithësi aktiv gjithë këta faktorë që ndodhin në ambientin. Po, atëherë të ndalemi tek një çështje tjetër. Kur flasim për vetëdijesimin e njerëzve, të ndalemi tek Kosova, tek vendi ku ne jetojmë. Sa janë të vetëdijshëm qytetarët tanë për prasja, sa e ruajnë ambientin ata? Tek kjo pikë, realisht mund të them që qytetarët e Kosovës ose të vendit tonë, ta marrë ma saktësisht, janë mjaft edukuar sa i përket kësaj çështje. Pse kur nisemi prej mas luftës, në Kosovë nuk ka ekzistuar kurfar ligji dhe tash tutje nuk ekziston ai që i hudh mbeturinat mund të shku. Kështu që ta marrëm si shembull nëse një shtet tjetër fqinj ose matutje, nëse nuk kish ekzistuar ky ligj, atëherë kish qenë një kauz mjaft e madhe. Kështu që fatmirësisht në Kosovë, edhe pse ka pas domët luftës, ato mbeturina janë shkaktuar si rezultat i luftës, mirë po edhe pas luftës ka ekzistuar një edukat, ka ekzistuar një vedije qytetarëve ndaj ambientit. Mirë po me kalimin e kohës, kjo vedije ka ndryshuar, ka shkuar realisht duke ulur, jo duke u ngritur. Pse? Se ka fillu Kosova më zhvillu, edhe ajo qasja ndaj ambientit ka nisë veç me u harru, pastaj ka fillu më zhvillu për shembull ta zom bujqësia, ka fillu më zhvillu, edhe nuk e kanë njerëzit, nuk e kanë qos ambientit për shembull me pesticide si ndodhet toka. Synimi ka qenë me prodhu me fitu, mirë po anët tjera nuk i kanë të rësumë për gjithësime. Njerëzit janë kujdesur që të realizojnë dëshirat dhe intereset e tyre. Sigurisht. Kjo edhe po vetë kuptohet që se cili ka edhe ka është interesu që me fitu edhe tash ekziston që realisht edhe tash janë njerëzit që gjithmonë synojnë të fitojnë, mirë po ka ambienti nuk e din që kjo në njërë indirekte ndikon në shëndetin e tyne jo drejt për drejt, ndoshta. Po, a ka gjelbrim të mjaftushëm në vendin tonë? Momentalisht jemi kjo intervjist për zhvillohet në Prishtinë, në Parkun i Prishtinës. Kur shohim këtu Parku i Prishtinës, ka gjelbrim. Por nëse dalim jashtë parkut, sa ka Prishtina gjelbrim të mjaftushëm? Në përgjësi, Prishtina nuk ka gjelbrim të mjaftushëm. Peshin edhe vetë, kjo është parki i dytë, themi, mas Gërmis, që është në qendër të Prishtinës. Gërmia është pak ma tutje që edhe kjo vetë shtrirja geografike e Gërmis një farë forme ndikon që njerëzit, ajo largësia ndikon që njerëzit mos të shkojnë atje ose të nisen vetëm në drejtimin që po shkojnë Gërmi me pushu, e ajo pozita geografike të shqen dikur manë mes Prishtinës i shkonë edhe ma mirë, mirë po krasuar në përgjësi Prishtina ma shumë është embullune me asfalt, me kocka, me ato vazot prej betoni, e këni vrejt edhe ju në për rrug, egzistojnë vazot prej betoni, nuk egzistojnë për shamull ajo pjesa e gjelbrim ku mundet me pas bari, mirë po vetë vazo edhe një lule, ato ose ca lule. Edhe
Përgjithsi, Prishtina ka mjaft pak gjelbrim, mjaft pak vegetacion. Kur thatë se Prishtina është shumë e betonuar, a është më lehtë që të ndotet edhe ajri dhe ambienti në vendet e betonuara? Prishtina, na e dim që është një vend urban, ku komunikacioni është ma i ngjeshur se në gjitha qytetet tjera, në gjitha vendet tjera në Kosovë. Edhe kjo është njona ndër pikat që me komunikacion ose me pluhur, sidomos gjatë verës, Prishtina është ngulfatur nga ndotja e ajrit. Pse temperaturat e larta, pluhuri i madh, edhe kjo është njona prej fakteve që për shkak se është e betonuar ose e asfaltuar, edhe kjo ndikon edhe të mos mirëmbajtja e rrugëve. Po të kishin mirëmbajtja e rrugëve në nivel duhur, të paktën pluhuri nuk ish qenë në këto përmasa siç është tani. Po, tani do të ndalemi tek çështja e atyre të cilët punojnë në drejtim të vetëdijesimit qytetarëve. A ka organizata jo qeveritare të mjaftueshme që kujdesen për këtë çështje? Organizata jo qeveritare që i qasën ambientit ekzistojnë, mirë po jo në atë nivelin sa duhet të ekzistojnë. Kjo është njëna ndër arsyet edhe pse shoqëritë civile ose në përgjithësi njerëzit, shoqëritë nuk i qasën ambientit, pse se nuk ekzistojnë edhe organizatat ose organizatat e shoqërisë civile që t'i qasën këti drejtimi. Me rritjen e numrit këtyne organizatave, kishë më rritë edhe qasja ma e letë. Mirë po, këtu është edhe një arsye tjetër që njerëzit nuk, realisht institucionet e Kosovës nuk i lanë shumë hapsirë që njerëzit me pas qasjen këtë drejtim, nuk i lanë hapsirë. Kështu që mendoj që institucionet e Kosovës e din që njona ndër kushtet për integrimin në bashkimin evropian është edhe rregullimi i ambientit. Herdo kur do, ka me kon kjo pikë që duhet diskutohet dhe duhet rregullohet herdo kur do, mirë po sa më shpejt që është e mundur, aq më e mirë është edhe për qytetarët edhe për gjithë vendin tonë. Po, ju gjithashtu jeni inkuadruar në një organizatë jo qeveritare e që quhet CEDE. Kështu po e quaj ju, ndoshta ju mund ta zbërtheni. Po. Organizata CEDE është realisht një shkurtese e emrit që prej anglishtes do të thotë Qendra për Edukim dhe Zhvillim të Mjedisit. Kjo organizatë, realisht këtë organizatë e kena themelu me qëllim që njerëzit ta kenë një pikë ku t'i referohen, mënyrë ata që janë të interesuar dhe që dojnë me rujt ambientin, po dhe ata që nuk dojnë që të mundohemi të shtymë të paktën atë bërlogun që ushqehet me një gjesend, ta hudhë në shport. Jemi mundu që kjo organizatë ti edukoj. Për atë arsye ka marrë edhe emrin Qendra për Edukim. Ky edukimi është specifik edhe ka për qëllim edukim ambiental. Edukimi e përfshin, domethënë, është edukimi i përgjithshëm, mirë po edukim për ambientin, që njerëzit. Çfarë bashkëpunimi keni ju me qytetarët? Keni filluar të bashkëpunoni me çështje organizative? Po, është e vërtet festat, ju e dini që festat që kanë të bëjnë me ambientin janë të shumta. Edhe në secilin fest ne munduhemi që të bëjmë një organizim, të bëjmë pastrime, kemi bërë edhe pastrime në të kaluarën, kemi marrë pjesë në shumë projekte, disa prej tyre kanë qenë të mëdhaja, disa pak më të vogla. Jem të punu në këtë drejtim, do më thonë gjdo fest që është ambientaliste, ne organizojmë trujeza trumbullakta, organizojmë ekspedita në teren, pastrime të ambientit, ose ma të pakten që mujnë me bo, marrim pjesë në për konferencat ndryshme që kanë të njëjtin qëllim, do më thonë ambientin. Atëre, Valon, ne ju dëshirojmë suksese, fillimisht në studime, me që jeni në master në ekologji, gjithashtu edhe në organizatën tuaj. Faleminderit shumë, ju përshëndes. Të ndëruar miq, u rikthyem në studio për të vazhduar tani bisedën me të ftuarin tonë, është Hoxha Mina Demaj nga Komuna e Shtimis. Hoxhë ndëruar, pastërti është gjë e kërkuar për të kryer dhe disa rituale fetare. Çfarë mund të thoni ju në këtë aspekt? Besimtari e fillon ditën e tij me abdes. Pra kur zgjohet mëngjes, atëherë për të falë namazin e sabahut, merr abdes. Edhe gjatë abdesit ai i pastron gjymtyrët kryesore të cilat kanë kontakt me ambientin. Po ashtu e përfundon ditën e tij me abdes, pasi është gjë e preferuar që besimtari kur të shkon për të fjetur, të merr abdes. Pastaj çështja e namazit,
që është obligim për besimtarin 5 herë në ditë. Edhe për qenë namazi i pranuar, kërkohen kushte. Për atyre kushteve, janë 3 që kanë të bëjnë me pastërtinë. Domthonë për të qenë namazi i pranuar, duhet që trupi besimtarit të jetë i pastërt, rroba e tij të jetë e pastërt dhe vendi ku ai falet të jetë i pastërt. Po ashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka uzu besimtarit që ditën e premte, ditën e gjumë, ku shkojnë për falin namaz të gjumës, para faljes, para shkurjes në xhami, të pastrohen tërsisht. Pastaj argumentet të cilat pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i kanë nxitë besimtarët që gjatë prezantimit në xhami të mos liroj goja tyre era jo të këndshme. Për këtë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë se kush ha udhër mos t'i afrohet xhamis tonë. Kjo për këtë bim, mirë po edhe për çdo gjë që çdo erë që ka mundësi të shqetësoj besimtarët, atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka uzu besimtarët që të largohen prej gjërave të tilla. Pastaj përdorimi i misvakut, që është që ka të bëjë me pastërtinë e besimtarit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, po mos kisha frikë se po i rëndoj umetin tim, atëherë do t'i kisha urdhëruar që për çdo namaz ta përdorin misvakun. Andaj kur të kin parasysh këto gjëra, të thotë udhëzimet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe shumë udhëzime të tjera të cilat nuk i përmendëm, që nxisin besimtarin që të jetë në nivelin më të lartë të pastërtisë. Po përmendët më herët misvakun. A mendoni se është i nevojshëm përdorimi i tij edhe në kohët bashkohore kur e dim që mund të zëvendësohet me pasta apo nuk është i zëvendësueshëm? Megjithatë do thotë çështja e misvakut i ka ato specifikat e veta, i ka ato veçoritë e veta që dallojnë nga çdo lloj metode tjetër ose mënyre tjetër të pastrimit të dhëmbëve. Andaj sot përdoren edhe metoda të ndryshme për pastrimin e dhëmbëve, mirëpo ajo prapë ka veçoritë e veta, mbi gjitha është një sunet që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka praktikuar. Po pamja jashtë besimtarit si duhet të duket flokët, trupi, veshjet? Është interesant se edhe kësaj temi qaset Islami. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me një rast i drejtohet shokëve të tij dhe thotë se nuk do të hyjë në xhenet ai i cili në zemrën e tij ka një grimcë të vogël prej mendjemasisë. Edhe kjo për sahabët ka qenë paksa çuditshme. Edhe më njëherën kanë pyetur se çka është gjendja e atij njeriu që dëshiron që rroba e tij të jetë e mirë, mbathja e tij, nallat e tij që janë përdorur në atë kohë të jenë të mira. Pejgamberi alajhi wasallam Allahu është i mirë edhe do atë që është e mirë. Mendjemasia është refuzimi i vërtetës dhe nënçmimi tjetër e tjerëve. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë se kjo nuk konsiderohet prej mendjemasisë. Mi kushturën si pamjes të jashtme, pa i hin hak, pa e sakrifiku anën e brendshme, nuk ka gjatë kishë mirë, por edhe kjo me qenë me maturi. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tregohet një rast se ka pa një njeri që në rrobat e tij ka pas papastërti. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këshillon që ai të pastroj. Një rast tjetër ka pa një njeri me flokë të shprishura, edhe këshillon që ti rregulloj flokët e tij. Kësaj natyre ka argumente ndryshme, të thotë që nxisin besimtarët që kushtojnë rëndësi pamjes së jashtme. Prej tyre edhe vet parfymuesja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Transmetojnë sahabët se kanë kur ka kalu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pranë tyre edhe pas largimit të tij ka vazhduar të qëndrojë era e tij. Dhe ka kushtuar rëndësi shumë të madhe parfymuesjes. Pastaj edhe çështja se ka thonë prej dynjës juaj më janë bërë dashura katër gjëra. Prej tyre ka përmend edhe parfymuesjen. Ka këshillu pastaj besimtarët që kur të prezantojnë ditën e gjumë të parfymuesen. Të gjitha këto në kuptojnë që besimtari ti kushtoj rëndësi pamjes së jashtme, të mos e neglizhoj pamjen e jashtme, mirëpo çdo herë duke u munduar ta marrë një barazpesh mes pamjes së jashtme edhe mes përkushtimit të tij për rregullimin e anës së brendshme. Pra me për çdo gjë që njeriu ka kontakt me të ka edhe përgjegjësi apo jo. Hoqë ndërruar, tani do të ndalemi tek do të kthehemi në fakt tek ambienti në përgjithësi. Si e vlerësoni realitetin e sotëm në shoqërinë tonë, sa jemi të kujdesshëm ne ndaj ambientit? Realiteti dëshmon se ka mangësi në këtë aspekt. Edhe çdo kush i cili ecë rrugëve sheh mbeturina në skaje të ndryshme të rrugëve. Pastaj shikon lumenjt e sheh se janë të devijuar nga shtretërit e tyre për shkak shfrytëzimit të tyre të rërës që gjindet në to, pastaj mbeturinat të cilat gjindet në to. Gjithashtu
prirja drunjeve në përmole, pa kur far kriteri, pastaj betonimi i atyre hapsirave të cilat janë përtoka bujqësore. Këto janë disa prej atyre argumenteve që tregojnë se ka mangësi në aspektin e kujdesis për ambientin cilin ne jetojmë. Ndoshta diskutimi kësoj teme është i vështirë në vendin cilin ne jetojmë, për arsye se njerëzit kanë probleme për matë ndryshmeve, edhe kur te e hapë këtë temë, nuk e mirë presin një gjithë. Mirë po mos harojmë, se nëse ne neglizhojmë këtë temë, atëherë do të vijë ndoshta dita, kur zgjidhja çdo problemi tjetër do të jetë e padobishme, për arsye se kur të prishet ambienti, do mund shkatrohet toka, ndotët ari, ndotët uji, shfaqet mungesa ujit, zgjidhja çdo problemi tjetër do të jetë e parënsishme. Gjithashtu Allahu i Madhërisht thot: "Wala tulqu bi aydikum ila tahlukah." Mos e hedhni veten tuaj në rrezik. Kjo është shumë e rëndësishme për besimtarin ta kuptoj. Don mos kontribuo me durtë tuaj për diçka që mund të jetë shkatrim i jotë, po i gjithë, jo vetëm i joni, mirë po i gjithë njerëzve të cilët jetojmë në njëtin vend, në njëtin ambient. Po, andaj ka nevojë për ngritjen e vedijes në këtë aspekt. Po përderisa kjo që po thoni ju tregon se gjendja jon, realiteti jon nuk është edhe aq i kënaqshëm, a mendoni se përgjithësia dhe bara u bie vetëm organeve kompetente të cilët marrin në përgjithësi që të pastrojnë ambientin apo janë edhe ana tjetër, pra qytetarët të cilët duhet të jenë kujdesshëm në këtë aspekt? Secili ka përgjegjësinë vet. Institucionet e kanë përgjegjësinë e tyre. Qytetarët e kanë përgjegjësinë e tyre. Andaj çdo kush duhet ta shikojë këtë problem pe këtë aspekti. Ta kryej atë që kam obligim unë ndaj ambientit, me cilin obligim janë ngarkuar fillimisht nga ana e Allahut të Madhërisht. Andaj për tjerët, nëse ka mundësi të ndikojë që dikush nëse nuk është i vetëdijsuar sa duhet në këtë aspekt, kontribon. Përndryshe, ajo që është rëndësishme që çdo kush prej neve ta kryejë obligimin e ti që ka ndaj ambientit. Nëse çdo kush prej neve kryen obligimin e tij ndaj ambientit, atë ndoshta edhe nevoja për institucione të cilat janë përgjegjëse për këtë aspekt, për ruajtjen e ambientit, ndoshta nuk do të ishte edhe nevojë e madhe për ndihmën e tyre. Po, a mendoni se po kalohen gjithë ato suazat e normales në raport me ambientin, kur shohim se njerëzit më njëherë u përgjigjen çfarë dëshire apo interesit të vetë? O shumë rëndësi se gjdo ku është për njerëzve ka një interes. Ka interes të arritë dhe diçka e caktuar. Mirë po, interesi duhet të jetë brenda kufive të cilat i ka caktuar Allahu i Madhërisht. Nuk është e lejuar që dikush të realizoj qëllimin e vetë, interesin e vetë, duke e dëmtuar fillimisht vetën, pastaj edhe të tjerët, edhe të cilat jetojnë këtu, po edhe ata të cilat do të vinë pas nesh. Andaj, interesi realizohet mrena kufive të saktuar, e cilat janë të lejuar nga anë Allahot Madhërisht, po jo duke i dëmtuar tjerët. Po, Hoxhnemi, në minutët e fundit e emisionit të sotëm, nëse ju do të shtonit edhe diçka për fund? Të kisha përmend një thënje që vjen nga i dërguar ju ynë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur i këshillon ushtrinë e tij, dhe sa ata nisën për betejë, thotë: mos vresni gru, as fëmi, as njëri të mushuar, plak të mushuar, as mos djegni trupa të hurmeve, as mos preni drunj, as mos shkatroni pyje, as mos shkatroni shtëpi. Kjo ka qenë porosia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që ja ka dhënë ushtris në momentet kur ata e nis për luftë. Ta imagjinojmë tash si do të ishte porosia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që të kujdesim për ambientin në paqe kur jemi. Kjo ka qenë porosia e tij në luftë, kurse në paqe normal që është shumë më e fuqishme. Pastaj edhe me këtë ajet do të shëra ta përfundoj këtë përgjigje. Thot Allahu i Madhërisht: "Men qatala nafsan bighayri nafs aw fasadin fil ard, fa ka'annama qatala an-nasa jami'a, wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a." Do të ai cili mbyt dikan, pa e mbytur ai dikan tjetër, ose pa bën ndonjë shkatrim tokë, është sikur se më mbyt këtë njerëzin, kurse ai cili e ngjall dikan, bën shkaktar që të vazhdoj jetën e tij, është sikur se më ngjall tërë njerëzin.
kush lidhje e këtij ajeti me temën që ne jemi duke diskutuar? Nëse ne kontribuojmë për ruajtjen e ambientit, për ruajtjen e tokës, ajrit, ujit, edhe kjo ruajtje ndikon që jeta e njerëzve të përmirësohet, atëherë kemi kontribuar në gjallin e njerëzimit. Nëse ne ndikojmë negativisht në këtë aspekt, atëherë kemi ndiku edhe në vështërsimin e jetës e njerëzve, e Zotin na ruaj për mos me ardhur drejt më e keqe, edhe në humbjen e jetës së tyre. Po ju falenderoj që ju përgjigjët ftesës sonë dhe folët për shikuesit tanë. Allah ju shpërblet, falenderoj për juve. Të nderuar teleshikues, kishte ky Hoxha Mina Demaj nga komuna e Shtimes, me cilin trajtuam çështjen e mbrojtjes së ambientit. Me shpresë që ju mbetet të kënaqur me trajtimin e kësaj teme, unë ju përshëndes dhe ju lënë në mbështetjen e Allahut deri në takimin e radhës. Asalamu alaykum dhe mirë mbetje.